Bre shkolla, që flamur që, që tu kene me votu, e din? Ja po. E që tu votohet? Mos harrosh atë më thonë. Ja bre hiç. E, qashtu, e, ti gruja, a ti me shkru? Po ti dhe që krejt germat mi kem mësu për çdo natë n'dritë qirit një ka një bile. Ha, qashtu, bro, e, qashtu. Ue, mirë ditë, vllazni. A po me qitë grun tem me lëshu pak pare se më zvet, një krah thmi i ka tu, end pa lo, thmi desh e dath më zvet, e që ka mundësi me lëshu pare në poshtë, zoten, a bën? Hajde bre se, më zvet, kajt pun, llug i ka, a bën pare? Po bën bre, bën, hajt. Ej. Hajde, hajde, hajde. E, e, qashtu. E, qyre, a i ke mbajt men atë më thonë? Krejt be që shke thonë ti? A i man men tanat? Tanat. E, hajde shko, hajde tash, hajde, mos ma merr ftyrën. Hajde. O, ju nga tjeta letë. Të mot. Qysh je? Që e vëllon? Je mirë. Mirë, bre, mirë. Qysh je, mirë, mirë. Në vota letë, ha? Po, kismet prej Zotit në vota. Ha, do të me votue. Për kanë të me votu letë. Për kanë? Pa. Për kanë kom qef, jam shefsi është. Pse? Qysh be letë vështi? Pse? Po, e me konën çka kallzue? Po, më, ti, çka dush bo për veti? Ej, ka dale, qysh për veti? Ko ke pas ke huq. A jena që 30-40 vjetë shuk, si deka, si dasë, si tanat, e tash ti në fund, shko bo kështu? Po, ngusht, kallzom ti mua, a i ke po dy shqiptarë të mesëm që janë bashkë? Jo. E, edhe unë e të si budon, nuk jena mo bashkë, pikë e pesë, hajtë more ka hevull tonë aton. E. Votova! Bravo, t'jo, gru. Mos ma ke marrë ftyrën? Jo. Bravo, t'jo. Gru, për kanë votove? Për titën. Për kanë? Për titën. Për cilën titë? Për një titë kena. A e të nu, bre? Pa e ti që tita o dekën? U, qyqe, kur? Qysh kur? Që 23 vjetë tita o dekën? Ja, sefte, qëta shë mora vesh për te.